Temperaturat e larta dhe mbetjet shtezore hedhur në shtratin e Kirit përballë Kuqit rrezikojnë të kthehet në një vatër të rrezikshme epidemie. Këtë e favorizon edhe pellgu me ujëra të ndotur, pasi i lumi ka disa ditë që ka shterur. Këtu situata prezanton një mjedistje të ndotur nga mbeturina të shumëllojshme, ujëra të zeza, inerte dhe mbetje shtazore, këto të fundit të rrezikshme në këtë vapër vëlluese, por t'i kthyer në burim infeksioni. Që kjo zonë është një mjedis jashtë kontrollit të pushtetit vendor dhe mbrojtjes mjedisore, këtë e kemi theksuar me Vatra herë. Tani problemi shtrohet që të mos kthehet një rrezik epidemie, ndaj kërkohet së paku dizinfektimi i saj shpesht në kushtet e temperaturave të larta, proces që sipas shërbimit epidemiologjik në Shkodër i takon ta kryej bashkia. Me procesin e dezinsektimit marrëmi ne sigurisht, ndërsa procesin e dezinfektimit marret bashkia. Bashkia ka? Po. Po. Është bashkia, ka strukturat e saja për vazhdimin e kësaj procedure. Vapa përvëlluese që ka nisur para pak ditë është dhe që do të vazhdoj, favorizon djeshëm këthimin e mjediseve të ndotura dhe pelgjeve në vatra infeksioni, me rrezik shmërit e lartë për jetesën e qytetarve. Në Shkodër, jo vetëm brigjit e Kirit, por edhe në qytet ka vatra të tila, që kërkojnë një kontrol të përditshëm dhe dizinfektim. Ndryshe nuk përjashtohet mundësia e pasojave të rënda tek qytetarët, da e dizinfektimi tyre është rruga kryesore në situatat për izolimin e rreziku që ato mbartin.